Rrahman Boja? Me të thënë drejtën, me kënaqësi absolute as që do ta komentoja. Pse? Artane Rizvanollin, po provoj. Sepse tash unë e kam këmishën e bardhë dhe një pikë e zezë shihet prej te atje. Ne kemi dëgju pronton çka na ka shpërfaq. Saktë. Dhe ky rast Sigurisht që nuk është i mirë, po mënyra se si është publikua dhe si ka dështuar prokuroria dhe policia hetuese është skandal në vete. A di shumë pronto? A di shumë mënyra pronto fjalë ka qenë pronto. Mënyra jo, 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 unë s'po e mbroj këtë qëndrim. A di çka ka qenë po për pronto pro. A di çka ka qenë? Unë është në fund ka dështu prokuroria të pronto, urno. Jo s'ka dështu, po me qëllim. Ka dështu Prokuroria jo, po nëse të është kjo, i ka dhënë ato. Nëse është kjo. Kanë dhënë institucionet edhe të huja te rasti i Prontos e tjerë, që ka qenë një për një hetim pak më i gjerë që është e vërteta. A mundesh me thonë për po. përmbajtjen diçka pro? Dhe, po përmbajtja, përmbajtja është e padëshirueshme për mua. Qysh, veç e padëshirueshme? Edhe bukur m'i përngjet elementeve të Prontos. A ma sa bashkë Po dëshirueshme pro po më fal. Po, po sa bashkë si pro. Kur tjetër ndërhy ministrja në çështje procesi veç e padëshirueshme është. Ne po flasim sikur, shiko, ne jemi në debat. Nuk ka kjo pronto, veç i përngjon ka pak. Këtu në Prishtinë, nuk jemi në Stockholm, as në Zvicër. Jo, më, që ti. Dhe ju tash mos u bëni bre ma katolik se papa. Po, më pse çka ki çka ki problem me sa çu 50 50 me pro me marrëveshje me shkrim. Unë e çoj shefin e pron e e e kësaj ndërmarrje ti këtë ndërmarrje ti. Ani veç ata. Nuk jena tha këtu në Stockholm, as nuk jena në Zyrih. Jena ku me po perëndimin në prej Vetëvendosjes. Të bëhet gjithçka këtu normal, është normal këto zona. Jashtë mundësive. Qysh jashtë mundësive? Sepse ndarjet e ndërmarrjeve publike dhe në komunën e Prishtinës po. me bëhen me marrëveshje mes po. partive politike. Pse e kritikojshi Pronton atëherë? Unë nuk jam as për këtë fol. Jo, jo, pse e kritikojshi Pronton? Pse kur unë me kolegët mi plot aktivistë organizojshim protestë, Vetëvendosja vike aty edhe merrke pjesë pak si anash. Jo, jo. Qysh, a keni harrua? Jo, më çfarë populli se harron atë. Jo, jo. Edhe Jakubovski thuhej aty, e shahej nana e tjere tjere. Nuk ka lidhje që ashtu se e dim. Këtu ka qenë një gjuhë pak më e kulturume. Për, a gjuha, do më thonë, dhe... Edhe e bullizon Skënderin. E arsyeton, po. Jo, po. Ministrja, ministrja, Sadri. Cili është dallimi këtu? Ne po bëjmë, po shpenzojmë kohë kot. Lënë të thotë. Kjo asgjë e re në frontin e lindjes, o Ymer. Qysh bë asgjë? Asgjë e re në frontin e jo, lindjes? Jo, sepse është po, po, një reprizë e shkurtër e një mali veprimesh të të tjerëve. Ah, e pse keni ardhur në pushtet? Ne duhet ta dënojmë. Unë jam dakord që kjo formë e keni ardhur në pushtet? Ju, Vetëvendosja, keni thonë, kur të vim na në pushtet, s'ka me pas raste si Pronto. Po prandaj, ju keni thonë se vend, ju keni thonë se vendet meritore në ndërmarrje publike, institucione kanë me marrë ata që janë meritorë. Mos më merr mua avokat se s'du të jem avokat i djallit. Po mirë, si anëtar i Vetëvendosjes. Si anëtar nuk e pëlqej. Si anëtar i Vetëvendosjes. Si anëtar nuk e pëlqej. Okej. Po. Vetëvendosja. Madje më irriton bukur shumë. A ka thonë Vetëvendosja?